Në ku? Jo, mëre. Jo. Ja, mëre. Ja, ja, ka dal! Sa një mbo shqipe? Sa ke shu që tu më dëkje, që dikush o kam këqyrë bacë. Ec se po na pret baba poshtë musafin. Oh, puna hogës veç. Ditën e mirë. He, vallahi, billahi. O, babe, këta malisht po më duken ma të fshim se ma mu të vit. Pasha babën, jo të anu haku. Nuk e dje ke pe lufta, që ka drejt që u bo kështu. Ej, a shkuve me marrë fitoren? Po, babe, shkova me marrë fitoren, po nona fitores më tha se vim për drekë. Ha, nuk po vjen, ha? Jo bre babe, tha, e bi, tha, tha, vi, tha, e bi për drekë, tha, fitoren, tha, vi, tha, e shë edhe kimetin e pi naj kafe se moti se kum pa. Aha. Eh, Skënderbeg, çka më bojna për babën? Vallajnë që thush ti, bab. Hajde, unë të te pushëm të hije. Qëre djallë. Do diçka me bo, do diçka, do diçka, do diçka. Skënderbeg, qo ti djale e shko dhe njëre në policit Mitrovicës e në policit Prishtinës. Po, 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 unë e kesh sot në sabah bre edhe atje edhe atje kesh edhe në polici edhe në TMK. S'kan kurrfar informatë, ata thonë do të mundomi pa e gjetë gjalli a dek se lojmë kurqysh. Mas mirë jo me çel derë. Qy qy. E pse me çel derë? Po, hëjnë unë me çel derë për bablokun, me ardhë njerëz për kryeshnosh. Jo, bre, jo, nuk bon, ka dalë, bre, ka dalë, nuk bon me çel derë, pres me doj ditë, do kthehet, do shtorë diku gjalli vjen, ka O, valla, unë i kom hup krejt shpresat. Shu, ti shuj, pse gojën se të na fajti ke ti. Erdhe këtu na tranove plakun. Valla, boll keq. Nusja mi bërtit vjehrës, boll keq. Unë nuk jam nusja jote, merr vesh. Shëre! Shëre që e kopsha një stupt! Bë, babloku! Gjallë, koka. Qyri këta rrupcat e mi. Në oborr i lam kur shkum, edhe në oborr i gjetëm kur erdhem. E, ju fisi Rexhepovite, a jeni gjallë, a jo? E, o, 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 ka dalë mërë se ma nxore frymën, pela e thiut. Hajde, bab, a mujte? A, erdhem, erdhem. Nuk u lodhem, po erdhem. Tashe, trëmafili u bo sa një mirë, po qezja u kun edhe ma mirë. Eh, Hani, bab, a mujt? A jeni ka unë? dalë. Nëse kime që ta bjen hani bukë qëtu. Jo, more kemi hongër. Kemi hongër qebapa, jemi hinë qebapçi une, kemi hongër qebapa, e me speca djeksa, e me kep toze. E ti djalo, të vraft zotit vraft. Kush e di ku e ki qu plakun? Do të kesh me mu një muhabet në katër sy. E ku je shku ti? A të ka marrë malli për mu? E, ka ju krejt, ka kem shku. Mas pari shkum në Boletin. Me pa kullën e Isa Boletinit. Kë, kë, Gjeki Qani po di ka me fol. Qatë bre! Mos e prej fjalën! Që? I grahe bablokit për Boletin, ha? E pse atje? Nuk i graha unë ati, po këm grahi mu. Kish shef tha mi pa kullat edhe njëherë. Nuk më kalp tha dheu tha pa pa edhe njëherë atë kullë. Nuk mund të kemi paramenu se kërkush nuk është i gjallë pi djemve t'Isës, as nipat. I gjetëm do stërnipa në Mitrovicë. Na pritën shumë mirë. Na bon muhabet, ulëm, najtëm me ta. Bujtëm atë natë aty, bësa. Babloku nuk u rehatu kur qysh atë natë. Nuk moj kemi paramenu, a është e mundur mu maru kisha në oborr të kullës aty. Kullës Isa Boletinit. Hiç po më pëlqen që pas ke qu atje plakun. Po të nesërmen u nisëm për Prishtinë. Po babloku e nali taksisën, tha graj, tha për Prekaz. Që, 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 edhe në Prekaz shkuta? Drejt në Prekaz. Shkum atje, dul Rifati Jashareve, na priti si o mas miri, u gëzu fort. Po babloku i pëlqej shumë Rifatit, e të na nali edhe Rifati me bujt 3 natë aty. Po, 3 natë metëm aty, llafe muhabet, u knaqëm. Hej, kom qku çdo thmi, e do hajlaza aty rre, se kur janë nisë unë me fol ata keshin. Po muj me marrë me men, çka ju ke bo, bablok? I kem bo të telashe Jasharet, u qëshën ata gjysa Prekazit për natë mas darke vishën aty. Edhe natën e fundit para se më ardhë nëna u bo një skandal i vogël aty. Me det. E çka u bo mandej? Po erdh një francez, një gazetar. Tash erdh, ishim tu nejt n'odë, aty babloki ish përballë, qështu. Ai ul ai francezi, qështu. Fol llaf e muhabet, kur dikur babloki po thot, more tha, ti tha, je mamutovite? Ai tha, uj! Ju ka çu babloki, da, da, Tu çu krejt n'odë, bo lëmsh aty. U çu dhe Rifati, dajtëm, dajtëm krejt. E a u idhnu ai francezi? Jo, mërë çfarë, edhe mas di hini në zemër. U tranu e merrke aparatin, veç fotografike, take, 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 take. Edhe s'nuk ka da deri në ditën e fundit. Tonë konë me ne u konë. Se u çum erdhëm, shkum mas në te vorri Shaban Polluzhës. E u ku je bo, bre? Edhe atje shkut, ha? E, mos zë më keq. Kur qysh që kishin ndreq vorrin e Shabanit. I lypa ata djemtë e tij e nipat, po nuk mujt.